Hajde fara, kikirika fara. Prej të premtes, nga ora 22:15 në Radio Televizionin 21, kafeneja jonë në shtëpinë tuaj. Më na marrë qapë. Që biberi? Ti ja peshe qa ka ndodhë Maqedoni, ka u bënën. Me një farë biberi po dojnë me shku në Macedoni. Bekim, hello, jo, jo, të të më Honda. Bekim, të më thonë pak më herët. Po, ku kafeneja, po kjo kafene këtu. Ti ja peshe që ma kalon. Orhoni, Gonja, Avnia janë shku jashtë. E gishen! O feta! O qerkos! A për të bësh hungarezi unë për të kivano kështë Filip, juve një pikë më fal. Nasht, le dalin fjalë. Le dalin fjalë. Bekimin për marrin gjykat speciale.